Qeveria ka programuar një tjetër rritje çmimi për karburantin. Sado që Rama të fshihet dhe ta mohoj këtë fakt, e vërteta është se ai do të fusë përsëri duart në xhepat bosh të shqiptarëve. Shqipëria sot ka çmimin më të shtrenjtë të karburantit në Evropë, ndërkohë që është vendi më i varfër i saj. Çmimi i karburantit sot është shumë i shtrenjtë në Shqipëri, sepse qeveria e ka ngarkuar ata me taksa dhe akciza shumë të larta, të pahasura në asnjë nga vendet e Bashkimit Evropian apo në rajon. Sikur të mos mjaftojnë gjitha këto, qeveria kërkon përsëri të rishqyrimin e karburantit. Këtë e justifikon në emër të detyrimeve të Shqipërisë kundrejt Bashkimit Evropian dhe për afrimit të legjislacionit të fushës. Kjo është një gënjeshtër e pastër, sepse Shqipërisë vërtet i kërkohet mbajtja e rezervave të sigurisë për karburantet për të përdorur në rast emergjence kombëtare. Por kjo nuk është as pak një gjë e re. Industria shqiptare e sektorit të naftës dhe gazit e ka patur detyrimin për të mbajtur këto rezerva që në vitin 1999, me ligjin që është ende sot në fuqi. Me amendimin që ju bë ligjit në vitin 2004, përcaktohet qartë se industria duhet të mbajë rezervë sigurie të përllogaritur në 90 ditë shitje konsum. Industria e ka plotësuar këtë kërkesë dhe koston e mbajtjes së kësaj rezerve e ka transferuar prej 15 vitesh tashmë në çmimin final të karburantit për konsumatorët. Nuk është as pak e nevojshme që ky model të ndryshojë. Por qeveria kërkon ta ndryshojë modelin duke gënjur shqiptarët. Gënjen kur thotë që është detyrimi i Bashkimit Evropian, siç gënjen kur deklaron se çmimi i karburantit nuk do të rritet. Praktikisht, ajo do ta riblejë industrisë këtë sasi nafte me lekët e taksa paguesve, gjë që për të cilën taksa paguesit kanë 15 vite që paguajnë. Këto para shkojnë dy herë në xhepat e oligarkëve të sektorit, ndërsa shqiptarët paguajnë dy herë të njëjtën gjë. Kjo është vjedhje e hapur. Për një vend ku 81% e familjeve deklarohen se nuk përballojnë dot as edhe një javë pushime dhe 31% e familjeve deklarohen se nuk u dalin të ardhurat për ushtim dhe veshmbathje, kjo vjedhje e radhës që qeveria u bën dhurat shqiptarëve tregon qartë se sa i do dhe çfarë mendon Rama për shqiptarët. Në harkun kohor të 10 ditëve të fundit, katër institucionet më prestigjioze ndërkombëtare, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, Komisioni Evropian dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, kanë deklaruar se Shqipëria është vendi më i korruptuar në Evropë dhe ekonomia e saj është në prag të greminës. PPP-t mega korruptive shpejt do të shkaktojnë kolaps ekonomik. Investitorët e huaj që po largohen në masë vlerësojnë se Shqipëria ngel keq në klasë, në klimën e të bërit biznes, në luftën kundër korrupsionit dhe në burokracinë pa aftë të korruptuar të saj. Nuk ka gjë më të rëndësishme për Partinë Demokratike se mirëqenia e shqiptarëve. Për këtë, Partia Demokratike ka tashmë një plan solid për të rimëkëmbur ekonominë. Një ndër masat kryesore do të jetë ulja e menjëhershme e çmimit të karburantit me 300 lekë për litër. Ashtu si do të vendosim menjëherë taksën e shesh 9% dhe do të reduktojmë të gjitha burokracitë, korrupsionin dhe hajdutrinë që po i merr frymën biznesit sot. Ne jemi të vendosur që shumë shpejt ta bëjmë Shqipërinë vendin më të mirë për të bërë biznes, ndërsa shqiptarëve t'u kthejmë mundësinë dhe dinjitetin për të jetuar normalisht në vendin e tyre. Për këtë, së pari duhet të largojmë këtë mazhorancë nëpërmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Edi Rama duhet të largohet dhe qeveria tranzitore duhet t'i hapë rrugën zgjedhjeve të lira dhe leximit të drejtë të vullnetit të shqiptarëve. 30 qershori vërtetoi se tashmë jemi një shumicë absolute. Prandaj do të vazhdojmë pas një më dyshje rrugën tonë të nisur në të mirë të Shqipërisë dhe shqiptarëve.